Investimet janë madhështore dhe flamurtari. Për këtë më jepet rasti të falenderoj dhe presidentin Zotin Idrizi, që gjithmonë shumë korrekt me skuadrën. Mendoj që do të bëjmë të pamundurën. Matematika na lejon, duhet të gabojmë, të presim gabimet e kundërshtarëve, të përfitojmë për të arritur atë objektiv. Në rast të kundërt, na jepi shansi që të luajmë dhe play-offin, që është një shans tjetër për të vatur për atë që theti të futemi sallonin e futbollit shqiptar. Okej, fituat me Burrelin me rezultatin 4-2. Je kënaqur nga loja e ekipit? Na loja shumë, shumë i kënaqur. Është vërtet sot skuadra ka treguar entuziazëm, ka luajë një futboll të bukur. Kemi krijuar dhe kemi prodhuar shumë raste, duhet ta mbyllim ndeshjen më përpara. Ishin dy episode që mund të ndodhin, po s'duhet të ndodhin në futboll, se kur një skuadër është 3-0 duhet të menaxhohet shumë mirë. Mendoj në këtë pak kohë që kemi, unë jam shumë i kënaqur me këto dy takime që kemi zhvilluar në drejtim të flamurtarit. Mendoj që kemi merituar plotësisht pikët e plota për këto dy takime. Okay. Rikthimi do të jetë, duhet të jetë dhe urgjent për flamurtarin. Mendoj që i ka të gjitha mundësitë për të rikthyer. Thash që ne do presim gabimet e kundërshtarëve për të vajtur në elitë. Kemi një ndeshje që është play-offi, që na ndihmon dhe na jep një mundësi, sepse një takim luhet në fusha asnjëse. Pastaj varet në këndvështrimi, do të jemi të përgatitur nga të gjitha anët, sepse kemi të gjithë kemi kundërshtar, edhe veten tonë.